Ndani grevën dhe ulemi të diskutojmë për hallin tuaj. Naftotarët e Ballçit e lexuan para kamerave mesazhin e kryeministrit Edi Rama, i cili u kërkoi sërish përmes rrjeteve sociale të ndërpresin grevën. Burim zotë kryeministrin në Ballçit, të ulemi, të negociojmë për një zgjidhje. Tu jemi të gjithë punëtor naftar. Pse duhet mbyllim grevën edhe të vi kryeministri? Le të vi kryeministri, të sqarohemi. Rama është shprehur i gatshëm që të takohet më njëherë me naftotarët, por me kushtin që të dalin nga greva. Ose saktimin datës apo orës, siç ata e kanë kërkuar, për Ramën nuk është heshtje, por thekson se nuk kanë negociata me presione dhe ultimatume. Punonjësit e rafinerisë insistojnë se nuk dalin nga greva pa u zgjidhur kërkesa për marrjen e pagave të prapambetura. Ne nga greva nuk dalim, nuk bëjmë presion, vetëm thjesht kërkojmë pagat e prapambetura me gjyq, 13 paga. Pastaj, kur unë të shoh që fëmia im do vej të blej bukën, unë e pres grevën urgjentisht, nuk kemi bukë për fëmijët o vlezër, o motrani, s'ka ku të vej me, e kam thirrjen nga shpirti. Dhe me keqja është se nuk po marrim asnjë përgjigje nga kryeministri, atë që kërkojmë. Dhe ne nuk dalim, këtu dorim. Kryeministri për mendimin tim hodhe një fjalë në ajër dhe nuk ishte qëllim që ai t'ulej vërtet me grevistët. Ai t'na japi lekët që na ka detyrimin, që ka detyrimin ligjor. Sa i përket uzinës, ish punonjësit propozojnë shtetëzimin ose sekuestrimin e saj.